që si të gjithë vesh, se t'jeni mirë, si që shihni unë aktu me tre qeska të mdha, sepse bëm pazarin, kështu që rriti me drilin ka ndalë gjiro, që unë të mund të filmoja pak, dhe t'ju tregoj se çfarë kemi blerë në market. Kështu që fillojmë. Atëherë, unë po ulem, sepse për ndryshe nuk më shihni dot nga ajo që kamera është pak e ullët. Kështu që një nga qeskat do e vendos te karikja afër meje. E një qesk tjetër këtu. Që ja, tani më shihni. Këtu kam Ridigjin. Qeska. Ne zakonisht bëm pazarin te supermarketi Lidl. Lidl, se dinë në frëngjisht e them Lidl, por do shëtë dhe Lidl, por të Lidl e bëjmë pazarin. Patate, lëng frutash, pesh, mandarina, buk për hamburger, kofsha pule, spageti, kastravec, fileto pule, pasta, banane, vez, milka, makarona, selino, tërshër, rukola, rush, mora këto crunchy Easter muesli, që kishin dalë, tani Easter për Pashkë. Nuk i kisha parë ndonjëherë më përpara, tash hej ti provoj për mëngjes. Mozzarella, grana padano, brokoli, oriz, miell, sallat, domate, sallam pule, pana, vaj ulliri, djath feta, prap miell, kërpudha, buk, lakër të vogël, Brukseli, bajame, djath për hamburgerat, mishpule me djath brenda dhe mishpule krokante, tuna, domatet vogla, crackers, fara, janë, këtu ka disa lloj farash brenda për mëngjes, kubeta pule, bujon, sa për pica, sepse do bëj pica në Adrieli këtë javë, avokado, përsëri mozzarella, moll. Ky është pazari që bëm sot, tani duhet shkoj të sistemoj të gjitha para se të vija Adrieli me Ridin. Kështu që do shihemi pasaj. Alba, e zimër. A zimër, si bus qesh. Shikon mamin ti? A zimër? Të shikon mamin? Alba. Me shpirti vogël, bus qeshe të kamera? O jet, zemra ime si bus që shti moj. Ta ka tani, po shtrëngosh? Jo. Zemër, o jo. Po kuroshe, pse ka që ti shtuar ti tani? Ja ku është mami? Zemra ime. Për person që pysin qëfar e ka të të kuqe të syri Alba, kështu ka lindur. Edhe tani po i zbehet, pediatri tha që për 2-3 muaj i kon komplet. Dhe i është zbehur gogja. Nga një anë nuk e ka mas, e i kishen nga të dy anët. Tani edhe duhet e në qinë nga kjo anë këte. Shëndet! Shëndet! Shpirti, bukuroshe. Shikon një sash. Dhe tani jemi në bas dite. Adrieli po i kërme mrap. Adriel, shiko këtu mami. Hajde. I kërme mrap këtë pasë se kap do. Por... Adri. Dhe po edhe unë bas Adrieli tani. Më bën në stërviti Adrieli që tani. O, Adrieli. Po vrapojmë bashk. Hajde. Si qesh. Vrapon me mami tani, se kur mami që është atë nuk vrapon të do të t'kapte. Por, si që shini, kam del Madrid. Hajde. Bravo. E ta puthi mami? Bravo. Ta puthi mami dhe tjetër? Bravo. Kam dalë me Adrielin, Ridi do shkon të blinte Pelena për vajzën, sepse të Lidl,
sepse te Lidli shesin pelenat Marcos Lupilu, una to përdor për Adrielin, por për vajzën për momentin po përdorin Pampers, thjesht nga që ai Pampersi ka të shiritin e verdh dhe kur urinon bëhet blu, kështu që e din nëse ka urinuar apo jo. Për momentin sa është e vogël, pastaj do e ndroj, por nga që te Lidli nuk ka, Ridi do shkoj te marketi tjetër të ti blej bashkë me vajzën në karot e pastaj do vin këtu. Ok, erdi Ridi me Albën, Alba top në gjumë. Edhe vllai i madh që po shtyn. Bravo. Hecve. Bravo zemër, po shtyn motrën. Ti e di ku ta çesh. Ko çka mama? Shiko mama. Shtypesh, shtypesh si e shumë herë. Pap pap. Ua, sa fucka. I merë e herë. Lea djalit ta prishit se kon. Shika? Unë papa, si të e prishish? Bagami, po këtë bëka duar pisë, oje. Këtë bëka duar pisë. Da dhe ti kesh të pasra ti. Ua, ua, ua. Që sa frutka, papa. Iku! Po vjen një bicikletë, mbaj pak djaj. Iku! Iku! Kri papa se po vjen një ciklist nga larg. Ai do katë. Po e pas ka me nge, kështu që do të ako të vitë. Nuk mbaroje, jo, shtype. Shiko këshu zemë. Pita shtypi mami. Nuk mbaroje. Uaaa! Bise mëse qërrojmë të qiklisit. Wow! Bravo, papa. Ja dhe qiklisit kaloj. Këtë së të regoj. Jo s'ka ju të regoj këtë pjesë. Ja dhe qiklisit i iku. Kapi, kapi, kapi! Qërrojmë, qërrojmë. Kushu që... Po ti gjumë vetës? Iku! Iku! Ridi është ai që gjithmonë i blen lodra Adrielit dhe pasaj ankohet që Adrieli ka shumë lodra dhe zim ku t'i fusim. Dhe gjithmonë sa herë që del që do të bëjë diçka, vjen në shtëpi me një lodër të re për Adrielin. Por kjo pistoleta që ka mirë për fluska sepse atë ditë me atë nuk lodhesh me. Po pra, nëse aty fry fry fry, kjo i bën direkt. Shiko baba. Hajde, hajde shikoj. Hajde. Hajde. Ja dhe Alba këtu. Adriel, shko te babi. Wow. Kam dorë. Hajde. Si vrapon. Alba bukurësh e vogël top në gjumë, si gjithmonë. Zemra e vogël. Ritu, fli. Ha, do i hedhi nga ura këtej tani. Po pse, s'po frin, po frin, po se ndjem në... Dhe harova ta mbyllja videon, kështu që po e mbyll tani. Kaq që ishte për sot, ose më saktë për ato ditë. Ju falenderoj që na pat, mos harni të bëni like dhe subscribe. Nëse bashkë do shihemi në videon e radhës. Deri atëherë kujdesuni për veten dhe kalofshit mirë. Paqim.